Ulcinju je sezona već počela. Ekipa TV Tute je obišla kamene plaže u Ulcinju kako bi popričala sa gostima plaža i upitala ih kako se provode u Ulcinju i kakvi su njihovi utisci. Dete zole kraj. Dete najjata da čikat. Po sob šomko. Ko se ovo të gjithkojt? Jo, nëllqen. Kom bolë këtë gjamat i koku e që vi venë shumë i mirësht. Normal, që së mdo këtë shtrejt. Super, Alon. U knasëm. Po, këgja. Mirë shumë. Po, ka bing bing, e shto. Po, hajtë në qenë se e mirësht. Super, është ui super. Dili, ta na. Është ta men me ardhë pëshime i to. Atje është me shi, e ta na. Po, i to është super. Ta është trejovë. Asë të lejnë shi, vetëm djel, ko kënë ta manë bukur. Oh, janë fire. Fire. Janë ta manë bukur. Ju duke të ulqini? Ulqini më duke që është masë mirëti, së është e para erë, unë jam edhe nipi ulqini, gjithë dhe vitë vi këtu. Shmimet janë të vëleqme, femrat janë shumë bukra, shoqnia, gjithë dhe sen është në regu. Mbrami është shumë mirë, gjithë dhe mos pjesat e plazha e vogël, ato klubet ku bëhen neja, atmosfera është nivel. Si vjetë po mdohet edhe ma mirë se vitin e kalumë është të ubo. Unë jam nipi Mavriq, Vastan Mavriqit e përshëndesim. Shumë bukur, veni bukur si këtë Shqipria. Mramje, nota është si në Prishtinë, shumë e bukur. Qikat bukra dhe silën si shqiptore. Mramje në kasa, la kasa, italiano. A të bëhet mirë, këtë ulqini mirë, më për të regaj. A, të së në të regaj, Red Bulla vëbina. Një mesaj, dhëtë me investu ma shumë, në plozha. Me bu ma bukur dhe me ndrejt. Shumë mirë. Po knoqë me bo. Po knoqë më kejtë. Ma mirë se këtë s'ko kërkën. Shumë mirë. Ujë mirë. Shmimet e lira. 1 euro një qishe ujë. Qodra 5 euro. Mu knoqë. Qa po dhe ma lirë. Po, krejtë mirë. Me kita verin të emina që 2 avë detë. Pës 500 euro në kanë shku. Qika ta super lëshka. Na nusha mo. Kur t'i këshyrë se tëla ma e mirë se tjetra. Me shkape me ka merë po pak maknejë dhe shete e bukuri natyrure. Vetë punë është me po dhe vetë. Jo, alkoholin se përdurëm. Ma shumë su ka me pip. Këshu kë jam i folë 5 vokëtët, a unë e jo. Kë haram. Haram. Sen hesh, veç ujë, ujë të zutit. Shumë mirë, parëm derët. Shumë i na haus, mas shumë t'i po dhe kombinim e shqip. Shumë mirë, perfekt, perfekt. Kako vam se sviđa, kakva je voda? Super, znači stvarno voda je med. Tebi, Mimi, kako se sviđa? Odlično. Malo hladno, ali kad uđeš je odlično. Kakav je noćni život? Noćni život je ludilo, bruka. Znači svake godine dolazimo ovamo. Mislim da nigde nema ovakav noćni život. Gdje najviše izlazite? Buda bar, Madame Face, svuda. Isto, idemo zajedno. Uvijek ima malo. Kakvi su momci ođe? Bruka. Bruka. Bruka dobro ili? Dobro, dobro, naravno. Mašala. Pre dobro, da. Prelepi. Hvala. Ba ljetra. Azbet se di, više di se to upjam. Si ju duke të lqini? Jel e shumë kesh këto. Ujte ftoft. Ulqin is so much fun. And it's the best place to come for summer. I'm amazed. The nightlife and the partying in the morning as well. Lots of fun. Perfect, perfect. Këtë qikat këto, femrat janë të mirë, po femra jam është maj mirë. Se kejve. Mirë, mirë. Këtë duket ujë? Ujë në zetë, mirë. Këtë duket qini? Mëllqini mirë, vijë gjdo vjetë. Këtë qishë? Po të të shkojnë në zjedhën ku to ma mirë, ku t'ju govenon aty në mëllinë. Po, dhe t'vi në lëqenë. Si do këtë të qini? Sot, unë e kam emrin Griselda, jam 8 vjeqe, dhe unë u kënaqa duke u larë. Dhe deti ishe shumë i bukur, plazhi është shumë i bukur, më pëlqen shumë të lahem. Vitin e kaluar më kam pak më në dy qytete, si vetëm më i paq, më i mirë, më pastërti po shoh, më pe vaditin, më pe freskojnë, po të më thonë.
Shmimet mira, uj mirë, uj gjelbër, s'ka nevoj me pru krypë i Kosovë. I lakt, po. Je li počela sezona? Pa počinje, evo, polako, vikend se puni, vidite i sami, počinju gosti da dolaze malo više, čekamo i... Jeste zadovoljni? Pa zadovoljni smo, malo je početak bio loš, ali čekamo i gosti dolaze da vidimo. Kako mislite da će proteći? Pa mislim da će proći dobro, evo, vrućine ima, lepo je, vidite i sami, atmosfere ima, bit će lijepo. Bolje od prošle sezone ili? Pa nadamo se najboljem, da vidimo. Mirën, regullë gjithka, këtu është mirë, në Shqipëri është mirë gjithka mirë. Po, ambienti shumë i mirë. Harde kësa të dësh. Da me tanë, e shikoni plajë i Aquarius, jeni të mirë se ardhën, për ditë ka nejat bukra, nejat mira, DJ-t mirë njohën për Kosovës, elita Kosovës, shto që jeni të mirë se ardhën krejtë, të na vizitoni. Ju mirë presim.